Kjo është linja elektrike dhe transformatorit që furnizon me energji elektrike fshatin Gryklumi në zonën e Talës në Lezhë. Krahas problemeve të vazhdueshme me dritat, linja është kthyer në një rrezik serioz për jetën e banorëve dhe kalimtarëve. Shtyllat për hidrur janë kalbur duke rrezikuar të bien, ndërsa shkëputja telave është e vazhdueshme sapo të ketë mot me shinjë apo të fryj pa kerë. Banorët thonë se janë pagues të rregullt të faturave të energjisë elektrike, por në këtë zonë nuk është investuar asnjëherë nga shteti, por vetëm me kontributin e vet atyre. Nga ky transformator, të gjithë banorët janë të rrezikuar në masën 100%, sepse kjo është jashtë kushteve teknike, çdo gjë. Si transformatori, si linjet, janë mbi 5-60 shtëpi sot. Si janë të lidhur me këtë transformator, nuk kanë drita, nuk kanë 110 volt, 120 volt. Transformatori punon me vetëm me dy fazë. Një fazë është e djeg me një bobinë. Edhe këta di mirë drejtori, arë vundini. Edhe faza tjetër e marrin tri shpijë që e din vetë. Të sheja se kush janë ato tri shpijë që e marrin vetëm atë fazën tjetër. Edhe ne si banorë këto si vilajë, na ka ngel vetëm një fazë. Qa pretendon me forizu një fazë? Të forizu e 60 shpijë një fazë? Ashtë e pa mundur. Edhe pjesa tjetër këtu e rrethojs, e ka mall me lani fëmijë me dal vetëm si shon tjetri me lani fëmijë me dal me biçikletë, sa është frikë sepse telat këtu janë me korrent, rrethoja është me korrent, nuk mund të rrezikojmë çdo sekond fëmia këtu edhe me hom jetën. Tash 20 vjet që janë shtella droni. Kjo për herë, nuk ka për një herë. E kena mall sa të fare një herë, së të ngushtë, ngorrik që, fare një herë s'ke drita. S'ke drita. S'ke drita. Sët, por shet shtet se kena më me ndet, s'ka çe të zon. Ka mat. A në në kohë të nëvejaj nuk ka që ndonë nëllë. Transformatori nuk ka që ndonë që kështu në katastrofë. Dritat janë me copa tjele që i kena mlelë vetë, i kena pru. Me tension të nëllë, me transformator, me gjitha gjanat është ba me investimin të tonë. Kështu që shteti vese vjen me mlelë lekë, për gjanë tjetër nuk ba të fjallë. Rreti amortizuar elektrik dhe jashtë çdo standardi ka penalizuar 60 familje në këtë fshat që ndollin fare pranë bregdetit të Talës në Lezhë. Ndërsa burime nga OSHE bëjnë me dije se janë në dijenit të problematikës dhe është parashikuar që shumë shpejt të investohet në këtë zonë.